përfshëm nëse vazhdoni rrugë. Kjo është është konstruktim nga ana juaj. Ju jeni politikan serioze. Po, absolutisht. Por kjo është gabim tepër serioze. Kjo është propaganda nga ana juaj. Edhe jeni në të njëjtin rrugë me zotin Kurti. Nuk po ndëgjon. Edhe diskursi i tij është 5% e serbëve. Ku e keni gjetë ju ato dhënat? I kemi gjetë çfarë po janë. Çfarë kemi bënë ne si shtet? 20 vjet sa serbët e kemi kthyer në shtetin e Kosovës. Po, jo në bazë ditore jemi tu largu serbët të shtetit të Kosovës. Ka si dëgjoj bazën tani, vetëm. Dëgjoj bazën, nuk Se ju ngretët shumë gjështje, unë thash që në kushtetutën cilën e udheq shtetën e Kosovës, sërbët kanë të drejt të dyfisht në 10 vendet e garantume aty. Sepse Kosova nuk është i ndarur nga Shqipëria. Sërbët janë komunitet i favorizuar në Kosovë, sepse Kosova ndahet nga Serbia. Tash unë jam marr këtu, jam të bisedu, e kryjtë fjallën tonë. Kjo është në kështetutën jonë. A dim se nuk jam në linjën e Kurtit. Në kushtetutën jonë është ajo. Unë nuk jam tu flasë si një nacionalist sërbë. Jo, unë jam Kosovar bacë. Jo, krejt qka po fullë, po ne flasim... Realisht, po fullë si një nacionalist, i cili në fakt nuk po mundësh me mbajt idejnë asë me ndëgju argumentimin. Dhe me thonë... Unë ju dëgjoj. Por argumentim juaj, argumenti juaj... Argumenti jem është që... Ne sërbëke 3% e sërbëve. Politikat e sërbis ka qenë kolonialiste ndaj Kosovës. Kolonialiste. Dhe thotë gjdo sërbë që ka orë mas në dhejtave, kur jenë përjashtu shqiptarët prej institucioneve, shkollave, fabrikave, jenë njerë që jenë orë prej Kroacisë dhe Bosnjës për me vendos apartejnë në bishë shqiptarën në Kosovë. Dhe thotë ata njerës për cilë tipo fletë kanë sundu në Kosovë në një sistem apartheidi që ka vendos Miloševiqi këtu. Një e dyta, nuk është halli sërve që i kanë shqit pasurit e tyre deri në 7 miliard. Nuk janë argumentat e sa. 25 vite nuk thejen 11.000 shqiptarë në veriun e Kosovës. Për që ata si mund në linjët me Kurtin, sepse unë nuk jëmë për asë një metodë e cila bie në Kurtën e Vuçiqit. Unë jëmë për mjë të regu ku janë 200 serbë nga Gjakova, nga Peja, ku janë serbë nga Mitrovica Jugore, ku janë boshnjat nga Mitrovica Jugore, e keni shi edhe romat nga anë Jugore. Jo, kjo është gazetaria. Kjo është gazetaria. Që kjo është nacionalizmi, sërbë? 8.000 romë. Jo, para bombardimin e shtetit absolutisht e shtetit e Jugoslavis që negji e kemi pas 8.000 rom në anë Jugore. Po, ku janë ata rom tash? Që kjo është pikrisht ideja. E kemi pastru rom. Jo, nuk i ka pastru kushtet. Ajo është mënyra që se kemi erdhën 5% të sërbe. As nuk kemi pastru rom. Janë largu njerës që kanë kriju genocid në Kosovë. Rom të kanë bëgë genocid. Edhe një pjesë romve ka qenë e involuar aty. Jo vetëm këtë luft, historikisht. I Denegji këto, i ka ledzu shumë mirë, në kompet që jënë kryu. Ajo është nacionalizmi nga ana juaj. Jo, absolutisht. Ajo është romantizmi nga ana juaj. Që kjo është, pse nuk jeni... Jo, nuk jeni Kosovar. A, dini ku është halli këtu? Halli nuk është ata që kanë shqiptar, pasurit e përvecu me në kone Miloševiqit. Halli është që nuk jenë këthy as kriminellet me marë të balafacu me drejtësi në Kosovë. Për që ata lejoni ju me thonë për kufizim general. Kosova sot është në statusin... Une nuk jam ju. E cilin është përshkak se historia kur nuk e prejkë të vërtetën dherën fund. Ama, a ko të drejta komuniteti sërbë për mbranda kushtetutës Kosovës, ma shumë se cili do grupë etnik në Europë, natyrisht që ka. Pse keq përdorën ato drejta politikisht, pse fondet që shkojnë për ministrit që jenë të dhequra në Kosovë nga sërbët, keq përdorën, ato jenë qështje tjera, ato jenë qështje edhe të ligjit, zbatimit ligjit. Por nuk mund të thoni, zoti Kërstit, që nuk kanë sërbë drejta këtu. Sërbët kanë të drejta të jashtëzakonshme. Veç në kushtetutën, veç në letër, veç në mënyrën më të mirë mundshme. Veç në ligjt. I është i vetmi vend që ka shpallë pavarësi pa asnjë revanshizëm ndaj pushtuesve edhe atyre që kanë bërë keq ndaj popullit shqiptar për dekada tona. Mos harro, 5% e ka administru Kosovën për 10 vjet në mënyrën më apartheidi që ka njoftë historia e njerëzimit. 4500 pronat e sërbe, a lojan i uzurpuar. Kjo është vendi në cëllin i mritun. Qfar vendi? Që ky, Kosova, nuk i mordhën prej qilit. Jo, jo. Qa kemi hi këtu prej pushtuzve sërbe? 4500 pronat, a lojan i uzurpuar. Cilat prona? Cilat prona? Pronat e sërbe lokale. E sërbe lokale. Prej Miloševiqit. Pronat absolutisht përvecu me mënyrë jo ligjore. Pse shqiptarë prej ka kanë ordu?
Këta e ngon pronor. Miloševiqi kur e ka ardhë? Së është më rëndësimër, konsistenca e pushtimit sërbë në Kosovë ka qenë mi shpronësu shqiptor gjithmonë. 400 vjetë familja ime jetu në Gjakov. Ato e në qështje dokumentacione, nuk e di as 4.000, e drejta jote është e drejta jote. Po na po flasim përgjithësi trajtimin ti e shqiptarëve nga pushtimi historinë e vetë rrenave. Jo, jo. Je tu akuzu mu që unë e kam historinë e rrenave. Jo, unë nuk përdora si fjalë, unë thash që komuniteti sërbë në Kosovë ka garancione kushtetuese ligjore me prezidentin e ndërzumtar. Ama vetëm pak, abazi krestiqet thotë janë nominale, janë të shkruara por të pasbatueshme dhe nuk zbatohen. Jo, mërë që une e përmenda nuk mundesh me ndru një emër të rrugës në Ferizaj për shkak se kjo të drejt të votës dyfesh në parlamentin e Kosovës prej komunitetit sërë. A kuptoj? Prallat. Pse i thoni prallë? Pse asë kjo është... Te për jam i lodhë me këto deklaratat ultranacionaliste nga Zotri Hati Abazi. Une me ndoha që jemi në studio në Kosovë. Se kum... Kosovë jemi, natyresh, po unë jemi qiparës, mundë me ndru... Jemi në kryecendrën e Republikës Kosovës. Që shkonë një detrim te për mu jo pranë.